foot. Falënderit bashkë. Një këngë për Hoxhën. Për Hoxhën nderuar, rahmeti pas shpirti. Molla Jakup Slupçanin. Zoti xhenet e pas. Për një njerëz që kam pas shumë respekt, pavarësisht kritikave që kam pas këndimit së këngës në vitin 2013 me Dimajin Slupçan, kam pas edhe normale dhe kritika negative. Por
unë kam vazhdu edhe më tutje dhe të këndoj deri në frimën e fundit, sepse është një njeri që meriton të këndohet, një njeri abdhetar, një hoqë shumë i sukseshëm. Një... Kush kritikoj edhe në cilat ishin ato kritika? Kam pa kritikat në YouTube, asë që i njohë njerëzit. Aha, të janë... Po, por, stil, une... pse? Po, mirë, stash, nuk, di, nuk, du, kru... me, nuk du me hinat në temë, se stash dominojnë shumë rima, buton. Dikush me ndonë se është gabim t'i këndohet një njeri u cikur Mollaja Kupi, kurse une kam pa të arsishme, mu veç një gjo për mjetë marak, pse diri sa konë gjallë s'kam pasë njëherë shansë që mu taku edhe shpirt një veç me përshëndet. Nga dashnia e madhe që kam pasë për atë njeri, une kam bërë dhe kangën. Edhe se kam pasë as pak vështirë, sepse reshtat kanë rrjedhë njëni mas tjetit, vargjët, se anë shumë letë shkruhet për një njeri si Mollaja Kupi. E ke fjallën kritika direkte s'ke pasë për atë në YouTube? Jo, përmes YouTube. Atëherë kështu, ju baj ftesë, gjithë atyre që kanë kritiku përmes YouTube-s, ne ta marrin guximin, se pasha Zotin, por Zot një që është, do t'ja mundsojnë emision të vinë kritikojnë amani, dalin si burat të li kritikojnë, jo përmes shkrimeve veç.